Zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurimit të Federatës Ruse Dimitri Medvedev komentoi deklaratën se Franca mund të dërgojë ushtar në Ukrainë, do të ishte mirë nëse francezët e shqetësuar të dërgonin disa regjimente në Banderalat. Është shumë problematike të fshihet një numër i tillë personeli ushtarak dhe përrjedhoi çështja e shkatrimit sistematik të tyre. Nuk do të jetë detyra më e vështirë, por jashtëzakonisht e rëndësishme, ka shkruar Medvedev në Telegram duke vijuar më tej me paralajmërimet e tij. Por sa e dobishme do t'ishte me kaq shumë arkivole që do t'i dorëzohen Francës nga një vend i huaj dhe i largët, do t'jetë pamundur të fshihet vdekja masive e personelit ushtarak profesionist. Por më tepër, ju nuk mund të gënjeni dhe të thoni se sa mercenarë zgjedhin vet fatin e tyre dhe disponojnë të drejtën e tyre për jetën, shkroi më tej Medvedev, duke theksuar se shkatrimi i ushtarëve francez do të jetë detyra kryesore e ushtrisë ruse. Shkatrimi i tyre do të jetë prioritet dhe detyre lavdishme e forcave tona të armatosura, por për gjelat e leadershipit francez, kjo do tjetë e barabart me gjotinën dhe do tjetë një mësimi mirë për idiotët e tjerë të shqetsuar në Europë, thuet mëtej në deklaratën e bërë nga Medvedev në rjetin Telegram.